Profeti alayhis salam tha, për shenjave të vogla të kiametit është kur të gjithë do të kenë mundësinë të shkruajnë. Më herët nuk kanë pas shkruar vetëm se njerëzit e mençëm. Ata të tjerët që nuk dishin të shkruanin dhe të lexonin, por nuk shkruanin, sepse e dishin se çfarë kapaciteti kanë. Sot njerëzit nuk e dinë kapacitetin kanë dhe gjithë shkruajnë, gjithë flasin, gjithë kanë mundësi të kenë një televizor, gjithë kanë mundësi të kenë një gazetë, gjithë kanë një mundësi që të kenë një komunikim të drejtë për drejtë me çdo. Dhe kjo është e frikshme. Avash dole aty, ku desha. Është media, hoxh, ajo që po krijon ndoshta këto pjesët njerëzit që po i merr, po i krijon një viralitet, ndoshta po i suporton, po shumica e mediave si në Kosovë, si në Shqipëri, lutem, kur flasim mos ju refero vetëm në Shqipëri sepse kudo që ka shqiptar, domethënë është media një mjet opinion bërës dhe një mjet i cili po i çon përpara, po i promovon, bravo. Domethënë dukuritë negative edhe si është puna, nëse deri dje ne thoshim që ose kur kemi qenë kohën time dhe tënd në brezin ton thoshim media është pushteti i katërt. Sot ka ndru pozicion, sot media është pushteti i parë.